Ne si staf kërkojmë kur gjo ma shumë se vetëm drejten tonë. Kemi punu në kohën më të vështirë, ne u shbëthirje, nuk kena kursy. Ka infermierë që kanë reziku, gjithë kena reziku jetin, po ka prej atyne që kanë humbur dhe familjen. Kena punu me kujdestari, nuk na janë paguar asniherë. Kanë thonë që kanë me dollë shtesa, shtesat kanë qenë dedikune për infermierë që janë të rezikun, nuk kemi marë shtesa asniherë. Nuk kemi bo asniherë kërkes, as për kujdestari e as për shtesa, të marë parasysh që kjo ke një situate vështirë edhe për qeverin e kemi kursy nga kjo pjesë. Do me thonë nuk është ju kena bo presion as për shtesa e as për kujdestari. Na nuk po kërkojna kur gjo ma shumë vetëm drejtën tonë vazhdimit kontratav, për diri sa na erdhëm këto në kohën matë vështirë, i përkram edhe kolekto na krym detyrën tonë, se është jena infermier. Po na, po e kena, qësh e kena bo dhe i tash, po vazhdojmë, po dojmë e bo prap. E jo mu lajmru ditën e fundit prej ministris me një email, vetëm që nuk ka fundet mjaftune për me u vazhdu kontrata juve. Javën e kalun jënë pranu 422 infermier tjerë, zona shumë për ta, nuk kemi kur gjo këndër tynë, se dhe ata janë kolegë tonë. Po për dërisa për neve nuk pat funde, qësh i sigurun për ata? Na kemi qenë pranun, nëse kanë mujtë me na transferu neve në qendrat e vaksinimit, nëse këshim pas dëshirë, për me na vazhdu kontratat. Kontrat mbi vepër e dim që nuk është dhe lijushme që mu vazhdu edhe shumë gjatë. Po thonë ka mu hapë konkurse tjera, po sa na sigurojnë neve që si staf që kena punun kohën ma vështirë që kanë me na pranu neve prapë. Qysh ka me shku puna që kanë me e bo pranimin? Që ato na pëdojmë kur gjo ma shumë se vetëm drejtën tonë kena punu, unë mbrëm kam qenë kujdestare dhe pse më shumë ndërprej kontrata, unë mbrëm kom dalë vendin e punës deri sot me njësë prej punës e erdha. E nuk mu ka duke drejt mënyra e lajmërimit edhe me u informu minutin e fundit që po shkëputën kontratat. Me kontrat e kena që dyja për para si ata si na duhet me lajmëru për shkëputjen e kontratës. Na jena pranu me datën 21 tetore, kena në nëshkru kontratet vitit 2020, do me thonë ta 8 muj, kontrata na s'ka dënë të hanën një nën pjesë, dhe njëna pjesë ju s'ka dënë sot, se disa e në nëshkru me datën 18, disa me datën 21. Dje kemi pranu, ka ora 4:30, kena pranu gjithë një email që shkëputin kontratat për arsye që nuk ka fondet mjaftushme. Ne dim që kena qenë me projekt bankës botërore, po nuk e kena prit që ka mundër prej edhe bashkë në qëtë formë. Për dërisa na erdhen për ta kur ata kënë kohën ma fështirë, pësa ata mes me na përkra neve. Do të me qenë vedishëm që edhe na kena familje, kena fëmi edhe me këto rroga i kena ushqy edhe familje tona dhe i kena majtë fëmi tonë. Po, na si grupë kena me vazhdu me protestën dhe rritë marim një përgjigje që ka me qenë e mirë edhe për neve si staf edhe për ata. Nuk kena mu nalë. Normal, neve ka pas me na përfundu kontrata, një pjesë ju përfundon sot, mu personalisht më përfundon të hanën me datë. Kontratën e parë na kena pas me mundësi vazhdimi 3 muj plus 3 muj. 3 muj orë shë parë kur ka përfundu, na kanë vazhdu edhe 5 muj tjerë. Më nuk kena pas kur farë informata asë që vazhdojnë, asë që nuk vazhdojnë. Po normal duhet mu njoftu në basë kontratës 2 javë para kohës përfundimit kontratës nga se cila palë për ndërprimin e kontratës. Asë një reagim nuk e kena marë, dje e kena bon një kërkes për mes e-mailës, jo kena dërgu gjithë zyrtarve, stafit administrativ, sekretarit dhe ministrit, dhe gjithë kolegëve tanë që jena në atë grup, jo kena dërgu e-mailën, po presim reagimin e tyne deri tash nuk kena marë kur gjo. Sot e kena këtë protest organizune prej edhe stafit pulmologjisë infektives dhe gjithë që kukës, ne kena paralajmrua dhe një protest për të hanë në ora 9 para Ministrisë Shëndetësisë, nëse deri atëherë nuk marim do një njoftim tjetër. Në mishë më lejoni që vërtet nga zemra në dhe në mërët kolegëve të mi, ti falenderoj për ndimin e jashtë zakonshme që nga ka dhonë në kohët më të vështira edhe ne si kolegë po dhe si institucione. I tha gjitha kolegja për ato të cilat vërtet institucionet tona duhet punojnë për t'i zgjedhur të gjitha këto probleme. Ne falenderojmë dhe doktor Arbenin tash pasaj zgjedhur si drejtori klinikës infektive, i cili me emocion dhe me modestit madhe e tha që këta ka qenë dora djathtë dhe kanë qenë, pa këta do të kishëm kallabut gjithë pandimin e tyre. Vërtet këta kanë qenë ndim edhe për një sinë si koleg, edhe për institucionin, për edhe për shtetin, e mbi gjitha për qytetarët të cilët kërkuan ndimin e jashtëzakonshme, kur të tjerët kishin frikë të takohen edhe me familjarët e tyre për shkak të Covidit dhe rrezikut që kjo smundje shkaktoi, këta ishin ata të cilët në moshë shumë të re, mirë po të gjithë të përfunduar shkollimin, erdhën dhe na u bashkangjitën, rrezikuan edhe veten. Kemi kolegë të cilët kanë humbur jetën fatkeqësisht, që ju shprehim ngushtim edhe nga ky moment, mirë po ne vërtet këtë protestë dhe gjitha protestat do t'i mbështesim sepse
qendra klinike universitare, po I gjithë sistemi ynë, me kohë kemi bërë të ditur edhe për mes organeve tona, qoftë sindikatës të infermierëve të Republikës Kosovës, që ka mungesë dhe deficit të madh të këtij komuniteti edhe para pandemisë. Mirë po tani është diçka vërtet e dhimbshme, sepse e rrëmbyen besimin qytetar për të shërbyer qytetarëve e jo për të shkaktuar këtë dhimbje edhe për të bërë këtë tollëvia dhe këtë ngarkesë dhe këtë nesër, për shembull, jam kujdestar vet, nuk di si do t'ja dal të punoj pa mbështetjen e kolegëve të mi. Kështu që I los nga ky moment gjithë ata të cilët zinxhiri komandues nga qendra klinike universitare, SSKU, ministri I shëndetësisë, kryeministri dhe presidenti I Republikës së Kosovës, që urgjentisht të merren me këtë kërkesë dhe këtë shqetësim të tyre dhe të rregullojnë këtë çështje, sepse vërtet është e lehtë me u rregullu nëse ka vullnet.